Dikush vjen në vorreza me knu Kur'an. Ka disa të ashtuqujtur, të ashtuqujtur hoxhallar, se s'janë hoxhallara, hoxha i kupton senet. Të ashtuqujtur hoxhallar vën edhe shall, xhybe, vjen këtu, e kap një musaf me veti apo një një libër, edhe vjen ju knon jasina nëpër vorres ose hatme. Edhe këto mos gaboni, këto sende m'i marrë, se rrena janë këto. Kurani s'ka zbrit për të vdekmit, Kurani ka zbrit për të gjallit. Kurani është kushtetuta, s'kemi thonë 100 hera, e kushtetutën kush e përkrahën dhe e praktikon të gjallit a të vdekmit. Çka ka në Kuran? Falne namazin, ose ushqehuni me hallall, runu prej haramit. Çka kam ju thonë babës teme, nënës teme, unë tash, falne namazin, ushqehuni me hallall, mos pini alkoholin, a bëhen këto punë, kuptone, çka është Kurani? Kurani është plan program i jetës, s'o për t'dekmit, mo jetës dynjas është, bash qata hoxhallarë që jau knojnë jasinin të vdekurve, bash qatyne edhe ju drejtohem me këtë fjalë, spjegoni jau popullit juj, ajetin e fund, ajetin në faqen e pestë në fund, Liyundhira men kane hayyan wa yahiqqa al-qawlu 'ala al-kafirin. E juve po jau spjegoj çka është. Ata e dinë vetë ata që e dinë gjuhën arabe. Ky Kur'an ka zbritur, po thot, për me ju tërhek vrejtjen kush o gjallë. Kush është gjallë? A t'i thom babës tem, thom, o baba jem, o Haxhi Nasufi, mos vidh. Mos pi alkohol. A t'i thom? T'i thom nënës teme, mbuloju nëna jeme. Fale namazin. Mos pi duhan baba jem. Jo bre, ky Kur'an ka zbrit për të gjallit, jo për të vdekurit. Liyundhira men kane hayyan wa yahiqqa al-qawlu 'ala al-kafirin. Po hoxhë bre, po thojnë do hoxhë m'ju knu Kur'an a një knina. Ja. Ti kur të knojsh Kur'an për veti, ti kur të knojsh Kur'an për veti, se dhe unë knoj Kur'an çdo ditë, çdo ditë, asnjë ditë s'ngeli pa Kur'an, hiç, hiç, hiç. Unë kur knoj Kur'an çdo ditë për veti që knoj, sevapi jem ju shkon prindve. Me çfarë argumenti, Hoxha Efendi? Ja e ngoni argumentin. Wa en lejse lil insani illa ma sa'a, wa enne sa'jehu seufe jura. Njeriu ka me marrë prej kontributit që ka bo kur o kanë gjallë. E çka kanë bo këta baba jem e nëna jem me kontribut? Po mu më kanë çu mu bo hoxhë me kallzu dinin Allahut subhanahu ta'ala. Ju kom kallzu nëpër ligjërata baba dhe nëna që më kanë thonë. Pa qenë fare hoxhallar asnjani.